أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريم بچم پر الله هون ات فلندرويم گاين ديما ده فالي كركويم ات چي الله جل شان ر كاوزو ده كادريتو نو كا كوش تي موندت ما هوم ده اي تيلي كا هوم وت وتا نو كا كوش پس الله هوت چي دريتون و اوزون سلامات ده سلامت پر شندتي ته پر زمرتا يا پر تيلين فيتيرس اندريچمه Shëruesit të zemrave tonë, ndriçuesit të syve tonë, Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik, dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjerë në ditën e fundit në këtë dunja. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar ndjekës të forumit Rinor Islam, sonte përsëri jemi live me misionin Islami dhe jeta numër 6, me një musafir nga Tirana, me një hoç të njohur Për të gjithë ata të cilët frekuentojnë ligjëratat islame në YouTube dhe ata të cilët kanë dëshirë të ndëgjojnë diçka me kualitet, bëhet fjalë për doktor Ferit Pikun, i cili shkollën fillore dhe të mesmen mbaroi në Shqipëri, fakultetin dhe magjistraturën mbaroi në Jemen, kurse tani frikë dhe ka doktoruar në Stamboll në drejtimin e tefsirit. Bëhet fjalë për një ligjërues të radhë dhe një veprimtar të madh islam në treva shqiptare, qoftë ajo në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Luginë dhe Malë të Zi, po pse jo edhe diaspor dhe gjithiu, prezent në një numër të madh konferencash dhe seminarësh islame, anë këndë botës, përkthyes dhe ligjërues, themelues i njërës nga organizatat më të mëdha jo qeveritare rinore në Shqipëri, pra shoqatës Ardhmërie, cila veprimtarinë vetë e konkretizon me studentë dhe të ri, pra plotësisht një organizatë e njëjtë dhe si motër e forumit të Rinor Islam. Ne vëson t'i urojmë mirëseardhje doktorit Ferit Piku, mirë se na erdhët në emisionin Islami dhe jeta në live. Pra, përshtypjes se jemi mësuar të jemi në televizione këtë vit pak më ndryshe, ashtu si është Ramazani ndryshe nga muaj tjerë, edhe emisionin këtë vit e kemi ndryshe për shkak të situatës. Mirësi u gjitha Hasan, të falenderoj shumë për ftesën, përshëndes të gjithë ata që po na ndjekin. E lutem Allahun xhallahu që të ketë qenë një ditë e mbarë, një ditë e pranuar tek Zoti. Ju falenderoj të gjithëve që na bëhet pjesë e familjeve tuaja, se dashje pa dashje, Hasani përmendi pak që nuk jemi në televizion, por jemi në familje, jemi në zemrat e secilit, kështu që në rastin të falenderoj shumë. Pas hyres që i bore kur the që jemi në familje dhe ta bëjmë pak ambient familjar, kur the një ligjërues i rrallë, më komplet çfarë pata në mendje më hikën, i harrova të gjitha, kështu që nuk e di se çfarë do themi këtu mbrapa. Ndoshta u desh të mos të prezantojmë këtë mënyrë, të paktën të përfitojmë nga ligjërata dhe pastaj t'i lëmë këta fjalët në fund. Por sido që të jetë Ferit Efendi, është shumë e vërtet se tani ndoshta edhe jemi bërë pak të bezdisshëm me këta pyetjet korona, virusi, COVID-19, dhe gjithandej po u futën në televizion ose hap një webfaqe ose hap Facebookin, Twitter, Instagram, nuk do lexosh një lajm tjetër ose nuk do dëgjosh analizë tjetër, qoftë ato konspirative, qoftë ato të pak mund të themi reale, qoftë analizat e ligjëruesve islam, po edhe korve të lëmive të ndryshme, nuk mund t'i ikin asaj pa e përmendur këtë dhe pa e përmendur situatën. Me qenë se tema jo në sonte është njeriu, nevoja e njeriu për Zotin, ne jemi të sigur se gjdo kush atë nevoje ka, dhe gjdo kush e din se halëgjiu, halën e ti du të di se ku t'ja paraqes, por unë përsëri nuk mund t'i ikin situatës. Dhe kështu me shumë leje, më duhet të pyesë a duhet ta lexojmë virusin korona si shenjë e Zotit? Nëse po, padyshim se ajo duhet të jetë edhe një nga shenjat e Zotit. Nëse po, cili është qëllimi? Do të thonë ai sekreti që Allahu xhaleshani dërgon tek njerëzimi në përgjithësi, tek muslimanët në veçanti këta shenja. Atëherë dhe njëherë, Hasan, në përmjet të e më lejo të falenderoj të gjithë, Zotë jo është problem në të mira, për ftesën dhe për ndjekjen. Falenderojmë Zotin që na bori për atyre që quhen
muslim dhe jo musteslim, muslimanët që kanë zgjedhur nënshtrimin ndaj Allahut xhaleshanu me vullnetin e tyre, me dëshirën e tyre, se të nënshtruar janë tek Allahu xhaleshanu të gjithë krijesat tjera. Falenderojmë Allahun xhaleshanu që na bëri prej atyre që quhen Abidullah, krijesat e Zotit që kanë zgjedhur me dëshirë nënshtrimin e tyre ndaj Allahut xhaleshanu dhe jo thjesht Ibadullah, se Ibadullah janë të gjithë krijesat e Allahut xhaleshanu dhe ata që mohojnë Zotin e gjithësisë. Pas këtij falënderimi edhe unë do dua të lidhem me atë që ju përmendët që filluat. Mendoj që njeriu që do të nxjerrë mësim për besimin e tij, për Zotin e tij, e nxjerr mësim në çdo situatë, qoftë ajo e madhe apo e vogël, për momentin është koronavirusi, shlajmi kryesor i ditës, pse mos themi është i gati 2 muajve dhe Allahu alem edhe sa do të vazhdojë, por me siguri që ky kapitull mbas një farë kohe do të mbyllet, por çdo thotë që nuk do të hapen kapituj të tjerë. Prandaj njeriu që dëshiron të gjejë besimin, të gjejë Allahun xhaleshanuhu, të gjejë forcën e Zotit, ai e gjen edhe në këtë situatë në të cilën jemi ne. Por para se të ti përgjigjem asaj që nëse ky virus, kjo ngjarje, kjo sprovë është shenjë e Zotit, a është shenjë e Zotit dhe nëse është, si duhet të qasmi asaj, më lejo shkurtimisht t'ia përmend vetes dhe të gjithëve që na dëgjojnë se ne si musliman besojmë që Allahu xhaleshanuhu kur na ka krijuar në tokë, na ka krijuar dhe na ka vendosur një emër. Emri quhet Khalife, inni ja'ilun fil ardi khalife. Unë i ka thënë Allahu xhaleshanuhu me lajkeve të tij, unë do të krijoj në tokë një khalif, një mëkëmbës. Edhe vetë tek muslimanët fjala khalif pak a shumë këtë kuptim ka dikush i cili ruan dhe është mëkëmbës i drejtësisë së Allahu xhaleshanuhu në tokë. Fjala khalif e cila është e dëgjuar për veshët tanë, ndoshta nuk është zbërthyer ashtu si duhet. Çdo thot me qenë khalifi i Zotit, dhe Ragi Belasfahani ka një koment shumë të mirë, ka një thot 4 kritere, janë ato që e bën njeriu khalif të Allahu Gjellëshanu në tokë. Njeriu nëse si plëson ka të 4 kritere, nuk e meriton të quhet khalifi i Zotit në tokë. Kriteri parë është adhurimi i Zotit një dhe të mos i vendosë shoka ti, dhe prandaj Allahu xhaleshanu thot Kurani famullart o ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dhe unë si krijova gjindët dhe njerëzit përveç se për adhurim. Adhurimi i Zotit një është një nga detyrat e qenit khalifi Allahu xhaleshanu në tokë, por nuk është i vetmi, ka dhe kritere tjera. Kriteri tjetër është ftesa për besim, ftesa për tek e mira, ndalimi nga e keqja. Çdo kush që fton për tek e mira dhe që ndalon nga e keqja, ai plotson një prej kritereve të qenit khalifi i Zotit në tokë, dhe anasjelltas po ashtu është e drejtë. Çdo kush i cili nuk fton për të kemira dhe nuk ndalon nga e keqja, edhe sikur ta bëj ibadetin formalisht, ritualisht, ai nuk plotson një nga kriteret të qenit khalifi Allahu xhaleshanuhu në tokë. Cilësia e tretë e khalifit Zotit në tokë është me zhvillu i imarul ard quhet. Me zhvillu këtë jetë, me zhvillu botën, me lulzu atë, me ndërtu atë, me vazhdu jetën, me jalan atë brezave pas ardhës, dhe e risa tjetë kjo jetë deri në ditën e kiametit, dhe cilësia e katërt e qenit khalifi Zotit në tokë është vendosja e drejtësisë dhe frenimi i padrejtësisë. Këtu janë katër cilësi të rëndësishme të cilët ndriçojnë konceptin khalif. Pra nëse ne jemi khalif të Zotit në tokë, si njerëz, atëherë duhet ta peshojmë veten me këto katër kritere. Tani po ta shikojmë pak a shumë jetën tonë si njerëz në përgjithësi, po me leo të them ta shikojmë edhe ne si musliman veçanti. Te këto katër cilësi të rëndësishme, ne cilave ja kemi dhënë hakun si që duhet? A është adhurimi në nivel botëror, po them, njerëzimit? A njerëzit adhurojnë Zotin dhe nuk i vendosin shoka ti? A i nështrohen ata Zotit në jetën e tyne, në aktivitetin e tyne, nuk i vendosin shok Zotit? Po ashtu aftojnë për të ke mira dhe ndalojnë nga e keqja, apo ndodhe kundërta. Sot reklamohet, ftohet për të ke keqja, ajo është gjithmonë në lajm kryesor, ajo sa i bëhet reklam, dhe kur vjen puna të ftesa për të ke mira, ka një dembelizm, ka një përtaci, për mos me thënë ka dhe një luft apo një rezistencë. Cilësia e katër ishte vendosja e drejtësisë në to dhe ndalimi i padrejtësisë. Edhe ajo për fat keq nuk është, sepse kjo që po ndodh sot me një formë me një tjetër është pagimi i faturës së padrejtësisë, e cila ndodh ditën dhe ndodh natën, madje ndodh në çdo moment. E vetmja gjë që na duket se ne po plotësojmë atë kriterin e halifit është zhvillimi i tokës, është lulzimi i jetës,
janë ndërtesat, janë gradacelat, është teknologjia, është shkenca. Dhe mendojmë se me këtë ne plotësojmë konceptin e halifit në tokë, por Allahu Gjellëshanuhu, kur njerëzit i harrojnë të kritere, i harrojnë të misione, Zoti Gjithësisë sjell mesazh. Zoti Gjithësisë sjell paralajmërime, të pejgamberët janë paralajmërim, librat janë paralajmërim, shenjat janë paralajmërim, një thinjë që del në kokën e njeriu është paralajmërim, vdekja është paralajmërim, lindja e diellit, lindja e hënës, të gjitha këto janë paralajmërimet Allahu Gjellëshanu, o njeri ti nuk po kryen rolin për cilin të kanë krijuar në tokë. Pra janë jo thjesht paralajmërime, por janë ftesa të fuqishme për ta kthyer njeriu në misionin për të cilin u krijuar. Se pak të mision, njeriu nuk ka vlerë mbi shpinën e tokës, nuk e dallon atë nga krijesat tjera që ekzistojnë në gjithë këtë tokë. Dhe unë dua ta shikojmë të gjithë bashkë, edhe shpresoj gjithë njerëzimi ta shikojë këtë që po ndodh sot, të sprovë, këtë vështirësi, këtë virus i cili nuk shihet me sy, por i cili ka një mision shumë të madh, pikërisht ky, pra është misioni me forcë, me imponim, duke shkundur shpirtin dhe zemrën e tij ta kthejë njeriu në misionin e ti si halifi Allahu Gjellëshanuhu në tokë. Unë kështu e shoh dhe kështu shpresoj që ta kuptojmë pikrish këtë sprovë të cilën po e përjetojmë. Nëse do t'ishte kjo reflektim, atëherë lumë për ne dhe lumë për këtë shenjë që na shkundi nga gjumi, na nxori nga mashtrimi, nga vetë mashtrimi dhe na ktheu tek misioni ynë si më këmbës halif të Allahu Gjellëshanuhu në tokë. Faleminderit, doktor, besoj se këta gjëra ishin të nevojshme që të paktën të shohin se situatat nuk janë thjesht për të pas panik, por disa gjëra janë edhe mësime, për ata kuptojmë qartë se Allahu Gjeleshanu na ka bërë halife më këmbës për t'i administru qeshit e Zotit në to, dhe jo thjesht për t'i jetuar dhe për mos të lënë gjurë, për duhet besimtari muslimani njerëju të kuptoj një herë për gjithmonë se një ditë do të vdes dhe të di se për çfarë do të mbahet mend në këtë botë. Sido që të jetë, neve do të dalim edhe në pyetje tjetër, por si sonte të kemi musafir dhe nuk besojmë se do të kalojmë vetëm me këta pyetje të shkurta kështu, por duhet edhe të thellohemi pak në temë dhe të shohim mesazhet të cilat i jep temat, paktën të cilën e kemi caktuar edhe në bashkëbisedim me ty, po edhe në konsultim me vëllezrit dhe kryesin qendrore nga forumi Rinor Islam. Një nga problematikat dhe dobësit e krijesës njeri është haresa. Pra Allah ka krijuar ashtu që ai të harrojë. Vetpëlqimi dhe nga njëherë ndjesia e mos pasis nevoj për Zotin. Njeri është ashtu i ka krijuar, dhe më thamë të njëherë arrin në një fargrade sa që i mendon se për asgjë nuk ka nevoj. E ndinë në vetës është mirë, nuk ka ndonjë dhimbë, ekonomikisht qëndron mirë, në familje çdo gjë mirë dhe mendon se për asgjë nuk ka nevojë. Por pyetja është cili është përfundimi i këtyre sëmundjeve? E drejtë, për ta lidhur pak me pjesën e parë, unë mendoj që kush kupton fillimin, kupton realitetin dhe të ardhmen. Dhe fillimi ynë si njerëz është aty ku na ka krijuar Zoti i Gjithësisë dhe po të shikojmë në ajetet e para të surës El-Baqara, ku Allahu Gjellëshanu përmend konceptin fjalën halif, ai tregon dhe historinë e Iblisit të mallkuar dhe Ademit alayhissalam. Edhe historia është shumë e qartë, nuk ka nevojë të bëhet koment. Iblisi i cili nuk ju nënshtrua urdhrit të Zotit, nuk e respektoi Ademin, vendosi marrëdhënie armiqësie me të dhe deklaroi këtë armiqësi. E ka deklaruar përpara mira e mira vjetësh Allahu alem se sa është kjo jetë. Vazhdon ta deklaroj atë dhe i qëndron besnik kësaj deklarate deri në ditën e fundit dhe kjo është prova që në cilën jetojmë dhe ekzistojmë ne. Siç kishte koncepti i halifit katër cilësi, katër kritere për ta plotësuar këtë emër të madh që na ka dhënë Allahu Gjellëshanu, dhe shejtani i mallkuar nuk është duar lidhur. Ai në shejtan, ai në Ramazan elhamdullah është i lidhur, prandaj mbledh inat, mbledh zemrim për ta shfrytzuar atë pas muajit Ramazan. Lum për ata që shfrytzojnë Ramazanin për të ecur përpara në luftën ndaj shejtanit, më thënë të kalojnë atij. Por ama muaj të tjerë ai nuk është duar lidhur, ai nuk në, ai nuk fle, ai nuk tërhiqet, ai nuk dorëzohet dhe ai ka ja katër mekanizma që janë shumë të rrezikshëm që i përdorin ndaj njeriu pikrisht për ta shmangur njeriu nga i mision për të cilin është krijuar. Mekanizmi i parë që përdor shejtani i mallkuar është harresa. Harresën që ne i themi gaflet,
e bën njeriu të harrojë, të harrojë misionin e tij, të harrojë Zotin, të harrojë mirësitë, të harrojë shumë gjëra të tjera. E dyta që përdorë është devijimi, është shmangja e njeriu nga misioni, që ne i themi është dalalet. E treta e bën njeriu ta ndjejë veten të panevojshëm për Zotin. Unë jam i fuqishëm, unë jam i fortë, unë jam i ri, unë kam pushtet, unë kam para, unë kam shkencë, unë kam teknologji, unë kam makinë, unë kam gjitha. Natyrshëm fillon i thotë njeriu, po ti ke të gjitha. Për çfarë ke nevojë ti? Kësaj në gjuhën fetare i thon istigna. Istigna ta ndjesh veten që ti je panevojshëm. Nuk ke nevojë për forcën e Zotit, për ndihmën e Zotit, për mbështetjen e Zotit, dhe po ashtu ka një mekanizëm tjetër të fuqishëm, shumë të rrezikshëm, i cili është aq njeriu komplet në mohim të Allahut xhaleshan dhe në rebelim ndaj tij, dhe kjo është kufri. Këto me katër mekanizma ai përdor në çdo moment. Ja fillon me njërën, pastaj kalon me tjetrën, pastaj kalon me tjetrën. Ndoshta nga mekanizmat më të rrezikshëm që përdor shejtani i mallkuar dhe që për fat keq bien pjesa më e madhe e njerëzve, është ajo që ju përmendët, është koncepti i të ta ndihesh veten i panevojshëm. Istighna, unë nuk kam nevojë. Do thënë ai njeriu thotë, unë nuk kam nevojë për Allahun xhaleshan. Për çfarë të mungon ti o njeriu? Thotë, ti ke pushtetin, ti ke pasurinë, ti shkon lokalet më të mira, i bën një selfie, tregon se çfarë po han, tregon makinën e luksit, tregon shtëpinë tënde, tregon ato qefet tuaja, në fundjavë ti ke pasurinë, ke shtëpinë, shkon e kalon weekendin ku të duash, po ashtu pushimet verore. Dal nga dal fillon e trashet tek njeriu ky koncept, koncepti i ndjesisë së panevojës për Allahun xhaleshanu, dhe kjo është, unë do të quaj virusi më e madh që shkatron njeriu, kjo është gropa më e madhe në të cilën po hyrë njeriu e ka shumë vështirë të dalë. Prandaj Allahu xhaleshanu thot qartazi në Kur'anin famë lart. Ja e juhën nas, entumul fukara u ilallah, wallahu huwa al-ghaniyyul hamid. O njerëz, i drejtohet të gjithë njerëzve, besimtarë dhe jo besimtarë. Ju jeni fukare, ju jeni të nevojshëm për Allahun xhaleshanu, keni menduar gabim fen juve. Ju keni menduar se ibadeti juaj i hyn punë Zotit. Keni menduar se pasuria juaj i hyn sy Zotit. Keni menduar se forca, keni menduar se forca juaj ka në llogari Allahu xhaleshanu. Ju me një formë një tjetër doni mi tregu me shitmen Zotit që po faleni, po luteni, po agjeroni. Ju jeni fukarejt tek Allahu xhaleshanu. Nuk ka fukara tjetër përveç jush, nuk ka të nevojshëm tjetër përveç jush. E dijeni se Allahu është i pasur, i plot pushtetshëm dhe është i vetë lavdrushëm, nuk ka nevojë për lavdrimin tuaj as për ibadetin tuaj. Në kjo koncepti që unë përmenda istigna, i të ndjesis me qeni panevojshëm, kjo është në natyrën njerëzore. Kella innal insane la yatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Njeriu thot Allahu xhaleshanuhu është ai që i kalon kufit, ai tepron punët, i kalon caqet. Pse? Sepse e shef vetën e ti të panevojshëm, por thot, inna ila rabbika ruj'a, por o njeri, këthimi ytë ka përqenë të këzotë ytë, do të këthejsh të këllahu gjëllëshanu, dhe këthimi nuk është vetën mahiret, këthimi edhe është në dynja. Vjen një virus, i cili e shkund arshin fronin e gjithë botës, teknologjisë, shkencës, pushtetit, pasurisë, të gjitha, dhe të gjithë e ndjen vetën, me të vërtet që nuk ka tjetë përvese ndimës dhe mbështetjes së Allahu xhaleshanu. Në Kur'anin famlar të entreguar shembuj, njerëzish që kam patru shumë forë, shumë pushtet, kam patru mbretri në dorë, kam patru shumë gjëra, por Allahu Gjellëshanu i ka sprovuar, ndoshta me gjëra shumë të vogla dhe ata e kam parë që nuk pas ka fajte, nuk pas ka dobi, përvese këthimit të Allahu Gjellëshanu. Qëfar e bori iblisin të malkuar? A nuk e bori ato fjala, e në khajrun minhu. U them, jam më i miri se sa i, e pa forcën e ti, veçantën e ti, ke vetja e ti. Nuk i tha, o Zot tim, ke bërë mua më të hajrin se sa tjetëri. Unë jam më i hajrit. E kaloi komplet mbi vetën e ti, dhe krimin e vetës vetë, ja dedikoi vetës ti. Edhe ai u bë i mallkuar, çdo kush i cili shef forcë tek vetja e ti, shef pa nevojë për Allahun xhaleshan, ka një prej sifateve të shejtanit të mallkuar. Çfarë i bori popujt e kaluar të arrinë në një fund të frikshëm, përveç se fjala e tyre që ne jemi të fuqishëm, ka më të fuqishëm se sa ne, ata bën dhe shpella në përmale, i bën shpit në përmale, si menduan se shpit e tyre, shpellet e tyre, forca e tyre, pushtet e tyre, do t'i ruaj nga dënimi Allahu xhaleshanu. Ama dënimi i tyre ka qenë i frikshëm dhe shumë i çuditshëm. Ndoshta ishte gur prej qielli, ndoshta ishte një zhur, ndoshta një shkundje toke dhe çdo gjë mbaronte për punë sekonda. Çfarë bori Karunin?
të arrin atë përfundim përveç se fjala e tij inma utituhu ala ilmin indi. Unë këtë pasuri kam fituar me diturinë time, me aftësinë time. S'më ka dhënë Allahu xhallashanuhu. Direkt mas kësaj fjale e shkatron përfundimisht Allahu xhallashanuhu e shkula të bashkë me pasurinë e tij, bashkë me ndërtesën e tij. Madje atë me diçka tjetër, edhe besimtarët kur mbrin në këtë ndjesi, edhe pse se shprehen ndoshta, i bën Allahu xhallashanuhu të humbin. Në Bedër, çfarë patën avantazh të madh besimtarët? A numrin apo diçka tjetër? Ata nuk kishin numër, kishin frikë nga numri, por kishin avantazh vetëm atë ndjesinë që ne jemi dobët, Zoti inshallah na ndihmon. Edhe këtë e bëri profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur lutej para Bedrit, thonë u lut aq shumë, ngritet duart aq shumë saçi i ra dhe manteli i tij, saqë dhe sahabët u erdhi keq për atë gjendje dhe situatë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha Abu Bekri, ja Rasulullah, qetësohu se do të ndihmoj ty Allahu xhallashanu. Dhe i thoshte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o Zot, nëse ti e shkatron këtë grumbull njerëzish, nuk do të ketë më tokë kush ta dhuron ty. Kjo ishte forca në Bedër. Po cili ishte shkaku i humbjes në Hunein? A ishte numri i pakët? Numri ishte i madh. Numri më i madh i mbledhur ndonjëherë ushtrisë muslimane ishte në Hunein, por në vetveten e tyre, edhe pse u shprehen, Zoti e tregoi që ju e menduat të mbetet, len nuk leben liome min qillata. Nuk kanë për të na mund sot se jemi shumë numër ne. Ne kena fitu kur ishin ka 300 vete, ka 500, ka 1000, ashtu që jemi 10.000, as nuk bëhet fjalë. E harruan forcën e Zotit dhe u kthyen tek vetja e tyre, tek ene. Unë, ne, e pan forcën e tyre dhe Allahu xhallashanu i dha një sprovë që edhe sahabët, më thënë ata që ishin shokët e pejgamberit alayhis salam, u shpërndan në katër anët dhe vetëm një grup i vogël erdhi dhe u rikthye tek profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Biles, çfarë ishte qortimi që i dha Allahu xhallashanu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në surën Kehf, kur u pyet, si është historia atyre që kanë hyrë në shpellë, kush është Dhulkarneni, që është historia e Hizrit, çfarë tha profeti alayhis salam, ju tregoj nesër, por nuk tha inshallah. Allahu xhallashanu e sprovoi duke abonuar shpallën për disa kohë, edhe tha, mos thuaj asnjëherë për diçka që unë e bëja të nesër, përveç se të thuash inshallah. Kjo inshallah nuk është vetëm për bereqet. Inshallah është forca që ti më shtetësh Allahu xhallashanu, pse ku im shtetësh ti? Forcës tënde, mendjes tënde, fuqisë tënde, pasurisë tënde. Thonë që edhe po e mbyll këtë se xhallar ku fillojnë flasin nuk dinë me pushu, thonë që Harun Rashidi, ai prisi më dhe i fuqishëm i muslimanëve i tha dikujt një hoxhe që e besonte fjalën e tij dhe e dinte, i tha më këshillo. Këshillo me diçka që më zbut zemrën dhe Harun Rashidi siç dihet ka qenë mbret i muslimanëve në kohë ndoshta që ka pas, më thon kulmin e pasurisë shteti islam, kulmin e dinastisë Beni Umejes. Ai tha, unë nuk di se çfarë them shumë, tha po të pyes shumë thjesht. Nëse je, dhe ki shumë pasuri Harun Rashidi, shumë jashtëzakonisht. Nëse je në një shkretir, ashtu të ka thënë Zoti, me një shkretir nuk ke asnjë person me vete. Dhe të ka marrë etja, je gati në vdekje, edhe vjen dikush që ka ujë. Dhe ti kërkon ujë atij, i got ujë kërkon. Ai thot me një kusht, dua gjysmën e pasurisë tënde. A do t'ja jepje? Për Zotin tha do t'ja jepje. Pse të rre? Kam se gënjej. Do t'ja jepje se jam në vdekje. Imagjino sa sikur të kalon një ditë, dy ditë, atë got ujë që pive. Ti nuk e nxjerr dot jashtë, bllokohet në trupin tënd. Edhe të thot një mjek se un mundem të të kuroj ty, por dua gjysmën e pasurisë tënde. A do t'ja jepje? Vallai tha do t'ja jepje. E shikon pra tha, gjithë pushteti dhe pasuria jote është thjesht një gotë ujë që pihet dhe një gotë ujë që të kërkon ta nxjerrësh. Këto janë mesazhe që i ka nevojë njeriu në çdo moment. Ne flasim gjithmonë, shikosh ato që nuk besojnë Zot, shikosh çfarë bën virusi me ta. Virusi është edhe për ne. Mësimi është edhe për ne. Por çdo lloj njeriu, kjo është reflektim, është shkundje, është kërkesë dhe ftesë e fuqishme për të gjithë ne që ta shikojmë që forca e vetme që kemi si njerëz është forca e këtë krijuesit tek Allahu xhallashanu. Përndryshe, po ju mbështetet shkencës dhe teknologjisë, ajo të lënë në balt në momentet më decisive, siç jemi sot. Po shumë mirë shkenca, shumë mirë teknologjia, shumë mirë të gjendet ilaçi, por ti besosh asaj, të bësh tevekkul, të mbështetesh mbi të, thot Allahu xhallashanu, atëherë un po çoj një mesazh shumë të vogël, një virus që nuk e sheh me sy dhe hajde bëj ball këtij virusi sot. Faleminderit shumë, doktor. Besoj këta mesazhet ishin shumë të qarta për të gjithë atë numër të madh që për momentin janë duke na ndjekur, që unë do t'i lutja të rrinë edhe më në edhe krahas asaj që neve ndoshta edhe një pyetje kemi me profesorin se duhet ta lëmi të lirë, sa ai ka edhe një ligjëratë tjetër pas kësaj.
por neve do të vazhdojmë me quizin, ata të cilët do të marrin pjesë në quizin live, me pyetjet të cilët do t'i parashtrojmë, dhe ata të cilët do të jenë më të shpejtë në përgjigje do të fitojnë këtë libër, i cili është mbi jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, por nga botimet më të reja të shtëpisë botuese Furkan. E filluam me virusin, biseduam gjëre gjatë për sëmundjet të cilat mund ta kaplojnë njeriu, po edhe muslimanin dhe besimtarin, dhe tani duhet të kthehemi përsëri tek kjo sprovë. Sepse ti bukur elaborove pyetjen e dytë dhe e përfundove disi dhe pu më jepa dëshirën të të pyes për sprovën. Do më thonë, si mund të na kthej kjo sprovë të gjithëve të nevoja që kemi për Zotin. Për arsye se besimtari nevojën, ashtu e ka kriju Allah dishan njeriu. Njeriu gjithmonë kur ka siklet i drejtohet, do më thonë, hallëgjiu kërkon zgjidhjen e halleve kur ka halle. Kur s'ka halle, disi bëhemi si të harueshëm dhe disi e harojmë vetë vetën. Pra, e thëmë ndryshe, si mund të na kthej kjo sprov tek Allahu Gjeleshan ose tek nevoja për Allahu në fuqiplot? Hasan, në që do të lidhim pak me atë që nisëm në fillim, Allahu Gjeleshan u këtë kryes e ka shumë të shtrejnë, e ka sjellë për një mision shumë të rëndësishëm, dhe Allahu Gjeleshan u nuk është se ka për të anulluar vendimin Hasha, vendimin e ti, që kjo njeri nuk bën për qenë khalife, por nëse këta njerëz thot nuk e plotësojnë misionin, Allahu Gjeleshan e fshin këtë grup njerëz dhe sjell një grup tjetër. Prandaj ne i themi, o Zot, na përdor dhe mos na zëvendëso. Dhe mos i bëj gjunahet tona shkak që ti na zëvendësosh me një popull tjetër. Atëherë, ky njeri kalon momente dobësie, kalon momente që përfaqëm problemi më i madh është vetë kënaqësia, është forca e tij, nuk e shef. Imagjino tash vetëm shkurt, një prind i cili i ka dhënë çdo gjë fëmijëve, thjesht për shembull për ta sjellë. Pastaj ky fëmijë haron ato që i ka dhënë prindi, sakrificën e prindit, gjitha fillon e shef veten e tij pasanik me pasurinë e prindit. Është e fortë me forcën që i ka dhënë prindi. Çdo gjë që prindi ja ka dhënë ai fillon e shef sikur me vërtet ai është i Zoti i kësaj. Ai është që ka mbështet. Allahu xhaleshanuhu është ai që ne ka dhënë gjitha këto aftësi për një qëllim të caktuar. Por ne na kap një smundje natyrshëm, jo vetëm ata që nuk besojnë. Kjo smundje është për gjithë. Dhe kjo bile është smundja që është ndoshta më e përhapur në botë, është smundja e ndjesisë të qenit i panevojshëm për Allahun xhaleshan, i mbështetjes tek fuqia, tek pushteti, tek paraja, tek familja, tek ato që kemi, tek shkenca, tek teknologjia, tek rehatia, kjo na kap të gjithëve. Prandaj Zoti i gjithësisë, prej mëshirës që ka për ne dhe me qëllim për të na kthyer në misionin për cilin na ka krijuar, ai na sjell sprova që janë si puna atyre kthesave që të nxjerrin gjumin, të të shkundin pak sepse ka marr timoni, ka marr direksioni keq, rrezikon të biesh me një humner, ktheu thot në misionin për cilin unë të kam krijuar. Dhe sprovat në këtë aspekt duan parë. Prandaj ato janë prej urësisë Allahu xhaleshanu. Besimtari dhe njeriu që ka logjik nuk e kërkon sprovën. O Zot, më sjell sprova që të më nxjerrësh nga gjumi. Nuk e kërkon sprovën, se sprovën nuk e di nëse e përballojmë apo jo. Por ama sprovën e dim që vjen nga urësia e Zotit, nga mëshira e tij që ka ndaj nesh dhe duhet dim të qasim mirë kësaj sprovë. Edhe kjo situatë që ne po kalojmë, unë them kjo është sprovë për të gjithë, por veçanërisht për besimtarët, për mirësinë që u ka dhënë Zoti i gjithësisë, por ndoshta nuk i kanë vlerësuar, për xhamin që i kanë dhënë, por ndoshta si kanë mbushur, për familjet e tyre, për shpenzimet e tepërta që mund të kemi bërë, por ndoshta se kemi kuptuar, ndoshta edhe në emër të iftarit dhe në emër të respektit kemi bërë shpenzime, kemi bërë shpordorime, dhe tashmë Zoti i mbyll të gjitha këto iftar. Të gjitha do të mbyllen, do të rrini aty me familjen tuaj. Të gjitha këto e shumë të tjera janë mesazhe, por që po që se lexohen drejt, ata kanë një mirësi të madhe për Allahun dhe mëshirën. Kur vjen sprova, sprova vjen edhe me faturë. Edhe kjo sprovë që po kalojmë ka faturë shumë madhe, do ta ketë ndoshta edhe më të madhe më mbrapa. Por le të shikojmë pjesën pozitive të kësaj fature, pjesën pozitive të kësaj sprovë. Nëse kjo sprovë na kthen tek Allahu xhaleshanuhu, nëse na bën të kuptojmë që ne i çikni mbështet më shumë se sa duhet vetes tonë, jetës tonë, shkencës, teknologjisë, pushteteve tona, shteteve, armatimeve, ku diun çfarë, atëherë Zoti na solli një mesazh që na tërhoqi edhe një herë na ktheu në origjinën tonë. Për fat keq, sot, ata që i prinë botës, edhe me këtë dua ta mbyllë, se nuk e di dhe si jemi dhe me kohën, ata që i prinë botës, në përgjithësi janë shtete apo njerëz
Që maksimumi që mund ta kenë besimin e kanë komplet formal, nuk e përjetojnë besimin Zotin, kaderin e tij, forcën e tij. Kurse kur muslimanët kanë qenë në pushtet ose kur një besimtar është në pushtet, është shumë interesant ky fakt Hasan. Shive Sulejmanin alayhiselam, pejgamberi i Zotit, a ka patur dhe a do të ketë njëri në botë që ka më shumë pushtet dhe forcë se sa Sulejmani alayhiselam? Besoj se gjithë janë dakord që pushtet më shumë se sa ai nuk do të ketë asnjë në botë. Kushdo qoftë ai lloj shteti. Por shikoj se si ai njeri i tregon dobësinë e tij të jashtëzakonshme ndaj Allahut xhelaluhu, duke marrë mësim për 1000 ngonë. Kur ajo i thot shoqeve të veta hyni në folese mos sa shkel Sulejmani dhe ushtria e tij, ai ka thënë një fjalë që unë dua ta citoj ajetin kuranor. Shihni çfarë çfarë mesazhi, sepse çdo fjalë e Kuranit ka një mesazh shumë të madh vetvete. Ai thot kur dëgjoi fjalën e milingonës, ai buzqeshi dhe tha: Rabbi auzi'ni, o Zot, më jep mundsin an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Më jep mundsin o Zot, ti jam falëndërues ndaj mirësive që ke bërë mbi mua dhe mbi prindrit e mi. Pastaj wa an a'mala salihan tardah, më jep mundsi që të bëj punë të mira që ti kënaqesh dhe i pëlqen o Zot, wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin, dhe më fut o Zot me mëshirën tënde tek robët tuaj të mirë. Prej një milingone bën një dua, e cila është shumë e madhe, po që të gjithë këtë dua a nxjerrën pa dobësinë e tij shumë të madhe dhe forcën që ka Allahu xhelaluhu. Nevojën e madhe për Zotin dhe forcën e Allahu xhelaluhu. Dhe kur i ka ardhur Ashi Belkisës, sahabët e mbyllën syt, ai imagjinon do të vi nga Jemeni, shkoi në Palestinë, Arshi me gjithë ato mijëra kilometra sahabë sa mbyll syt, a ka shpejtësi sot në botë që mund ta bëj këtë? A ka avion, a ka raketë që mund ta sjellë? Nuk ka rritur dot kush të shpesi, a i tha sa e pat a fronin e Belkisës, ta kjo është provë për Allahu Gjeleshanu, me më provu mua, a jam për falendëruesve, a jam për mohuesve. Në qofë se falendëroj, falendëroj për vetën time, po në qofë se mohoj, unë duhet të di se Zotë është i panevojshëm për mua, është i vetë lavdruar. Kjo është kur besimtari është në pushtet, sa do që ta ketë forësën a i, a e shef vetën shumë të pafuqishëm ndaj Allahu Gjeleshanu, pra ndaj fton dhe njerëzit, tim shtetën Zotit dhe jo forcës e tyre. Ama kur ata që janë pushtet, janë njerëz pragmatist, materialist, tek ata besimi nuk ka vlerë, nuk maksimumi është shprehet me gojë, ata bëhen fitnë dhe sprovë për gjithë njerëzimin, dhe unë kam frikë se kjo sprovë do të vazhdojë edhe mas daljes nga ky siklet i madh, sepse njerëzit do të harrojnë atë frikën, panikun e tyre, vetëzhvillimin, gjithë problemet, por do të turren si ku ka ndalë nga burgu, do të turën plajëve, shpërdorimeve. Kjo është frika më e madhe që ne duhet kemi mbas kësaj situate, dhe kjo është frika më e madhe që duhet kemi ndaj vetës tonë si njerëz, sepse Zotin e ka treguar në Kur'an shumë shembuj që kanë pa njerëzit frikë të jashtëzakonshme. Janë lutë Zotit me përgjërim, me lot, o Zot, po na shpëtove prej kësaj, ne do të jemi prej falënderuesve, nuk do të mohim ty. Por sa kanë dalë mbrek detit, sa kanë kaluar lumin, ata e kanë harruar veten e tyre, gjendjen e tyre dhe duan e tyre. Kjo është frika më e madhe që duhet ta kemi vetes, dhe kjo është fitoria Zot na ruaj më e madhe që korr shejtani i mallkuar, sepse thash ka ato që të bën të harrosh adopsinë tënde, frikën tënde, duan tënde, dhe të bën të kthesh vetes. Prandaj Zoti na ruaj nga vetët tona, nga të këqijat e vetëve tona, dhe i lutemi atij siç lutet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, o Zot, mos na lë në dorë të vetëve tona sa hapi me mbyllim syt se ne jemi të mbaruar. Sahabët sa mbyllën syt, por Allah Zoti, jepni drejtim jetës tuaj. Vazhdoni, jepni urdhër zemrës tuaj të punoj. Jepni urdhër gjakut tuaj që kojnë në çdo qelis. E bëjmë ne dot diçka të tillë? Ne kemi frikë me na zonë gjumi sikur të na lënë një sekond Zoti në dorë vetën tonë dhe jetën tonë. Prandaj Zoti mos na lasht ta ndjem vetëm të panevojshëm për të, mos na lasht në dorën e vetëve tona, qoftë sahabët sa mbyllën syt, inshallah kjo sprovë na shërben të gjithë dhe për mirë. Por mos me thonë të gjithë dhe të paktën mua dhe ty dhe ata që të gjojnë, se ne duhet me parë përfundimisht vetët tona. Po që se bëjmë ndryshimin që në takon të vetja jonë, në minimum e këmi bëtë të tyrën që në takon për parë Allah Gjeldeshanu. Në bëni Allah edhe për zgjatjen, nëse jemi drejt fundit, unë edhe njëri ju falenderoj shumë për ftesën, për dëgjimin, i përshëndes gjithë vëzrit dhe motrat, familjet e tyre. E lusë Allah Gjeldeshanu t'i pranoj për gjithve në punë të mira. Ne nga mërë mali dhe për ju, edhe për shkupin dhe për atmosferën, po inshallah, kjo situatë nga bënë që të ashtoj më shumë Zotin malin për njëri tjetërin,
mallin për punë të mira, mallin për shtëpitë të tij dhe mallin për çdo punë të hajrit që kemi pas në dorë për ta bërë, por ndoshta nuk e bëm ato siç duhet. Allahu shpërblet, doktor, të falenderoj përzemërsisht në emrin tim personal dhe në emër të gjithë stafit drejtues të Forumit Rinor Islam për kohën që ndat që ishit me ne. Besoj pa pyetje koha e shkurt ndoshta se neve do të kishim dëshirë ndoshta edhe gjen sefir të rinim bashkë dhe të diskutojmë dhe të japim mesazhe. Të paktën këta fjalë inshallah don Allahu dhe rëndojnë peshorën e veprave tona të mira ditën e gjykimit. Inshallah këta fjalë kanë dalë nga zemra për të arritur tek zemrat atyre të cilët na dëgjojnë. Na e lutim Allahun xhaleshanu me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të larta që agjërimin ton dhe të gjithë muslimanëve inshallah Allahu e ka pranuar dhe vendon peshorën e punëve të mira dhe inshallah don Allahu xhaleshanu ditët në vijim u lehtëson dhe u pranon. Neve të ndëruar dëgjues do të japim leje doktor Ferit Pikut që të dalë nga ky emision për të filluar një emision krejt tjetër, kurse neve do të vazhdojmë me kuizin të cilin edhe e kemi premtuar pra ata të cilët do të përgjigjen, ose si që ishte ajo fjala me gishtat e shpejt për të fituar librin që e ka botuar shtëpia Botuse Furkan mbi jetëshkrimin e të dërguarit të fundit vulës e pejgamberëve Muhammed Alehi Salatusa. Allah shpërblet, profesor, nëse ke edhe një mesazh të fundit, urdhëro nëse nuk keni... Ju, qëndrimi me ju është normalisht nuk në ngop as një herë, ne kemi nevoj, sepse kur flasim vetës tonë, ajo të qëllimi kryesor, nga mirësit e kësaj sprove që në ka bëhë Zotim u lidhë më shumë me njëri tjetërin, me hynë shpite njëri tjetërit, edhe kjo nuk është pak, kjo është sigur që ka një urësi Zotin në të gjithë këtë, por shpresojmë që realisht të dalim me mesazhe më të mira, më të forta prej kësaj që po ndodhë, dhe inshallah na takon Zoti gjithmonë në punë të hajrit. Ju falenderoj shumë dhe ju kërkoj falje që për shkputjen se duhet me kalu me një ligjërat tjetër. Allah shpërbleft, u selamu alaikum wa rahmetullah. Wa alaikum selamu alaikum wa rahmetullah. Të ndëruar në dëgjues, ne vazhdojmë me pyetje tona, do të vazhdojmë me aktivitetin ton, nuk di nëse vazhdojmë të jemi live, e brar, na konfirmon që jemi, vazhdojmë të jemi, pra shqyë se shumë mirë. Pra ne do vazhdojmë me programin ton, do të vazhdojmë premtuar. Pra, ata të cilët do të fitojnë librin jetëshkrimi i të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe ata të cilët do të përgjigjen më shpejt, padyshim se do të marrin librin dhe dhurat. Një këshill të cilën do e kisha për të gjithë vëllezrit dhe motrat, ata të cilët kanë marrë pjesë, për arsye se është libri i njëjtë, po dhurohet libri i njëjtë, ata të cilët kanë marrë pjesë me përgjigjet e tyre në kuizin, në emisionin para prak, do të them para këtij emisioni që e kishim, është mirë që sot të dëgjojmë përgjigjet, po mos të marrin pjesë për arsye se është i njëjti libër që të tipët, do të them sot do shpërndajmë 5 libra, pa mërë parasyrë se dëgjuesit dhe përgjigja nga na vjen, do më thënë nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Lugina e Preshevës, Diaspora, ndoshta neve këta ditë për derisa jemi në këtë karantinim, në këtë izolim dhe derisa janë të mbyllur kufit, ndoshta nuk do ta kemi mundësin të adërgojmë gjithë në shtëpi, por ju premtojmë që në emër të Forumit Rinor Islam ju premtoj dhe në emër të shtëpisë Botuse Furkan ISM në Shkup, ju premtoj se pasi që të dalim nga kjo sfidë, që librat do t'u dërgojmë tek adresat e juaja për ata të cilët do të fitojnë. Dhe unë për mos të humbur kohë, do të nis pyetjen e parë që do ta lus edhe vllahun ton Ebrarin, Ebrar Shirifi, i cili qëndron si moderator teknik i këtij emisionit, që të na informoj se kush është me përgjigjen më i shpejt. Dhe pyetja ime është shumë e qartë, do të thonë, sa vjet pejgamberi alayhi salatu wassalam veproi në Mekë dhe sa vjet pejgamberi alayhi salatu wassalam veproi dhe ftoi njerëzit në Islam në Medinë?
Pra tani neve po presim përgjigjen, dhe ashtu si që të na vije përgjigja, pra përgjigje e parë është gëzim, vetëm pak, mos na hikin përgjigjet. Gëzim me ai. Do më thonë, gëzimi nuk e dim kush është, por ai do të na shkruaj një mesazh privat tek forumi Rinor Islam dhe do të na informoj për adresën dhe për të dhënat e tij me qëllim që neve t'i kemi të regjistruara dhe t'ja nisim librin. Pyetja e dytë është në cilin vit të ardhjes së profecisë të veprimtarisë së pejgamberit alayhi salatu wassalam ndodhi lufta e Bedrit. Është vërtet se neve këtu kishim një numër të madh të përgjigjeve të sakta, por ai vllau ishte i pari dhe më i shpejt në përgjigjen e tij. Mund të na thotë dikush në cilin vit ndodhi lufta e Bedrit? Ebrar, më ndihmo edhe ti, se kush është më i shpejt, se ndoshta mua më vijnë përgjigjet me vonesë dhe nuk e di cili është i pari. Omer Sherifi, viti i dytë pas Hijrit, pra libri është për Omer Sherifin. Pra, ky libër shkon për Omer Sherifin. Tani kemi edhe pyetjen e tretë. A ka mundësi dikush na tregon emrin e muezinit të pejgamberit alayhi salatu wassalam? Pra, kush ishte muezini i pejgamberit alayhi salatu wassalam? Edhe vëlla Albert Kojku na dha përgjigjen e saktë, por me vonesë Omer Sherifi ishte pak më i shpejt. Sadri, vëllau Sadriu nga Zvica më duket, po, Sadri Fetaj, ishte Bilali radiallahu anhu. Është mirë që kur ta shkruani emrin e sahabiu ta përmendni radiallahu anhu. Gëzim dhe vlezrit tjerë të cilët kanë fituar një libër, është mirë që mos të marrin pjesë në kësë, të ndëgjojnë, përgjigje, të ndëgjojnë diskutimin, të ndëgjojnë të gjitha ata, por mos të marrin pjesë në kësë, për arsye se nuk do të marrin libër të dytë, se nuk do të kenë nevojë, nga se libri është plotësisht i njëjtë, pra është vetëm ky libër. Pra vetëm ky libër do të shpërndahet. Pra disa kopje të këtij libri, pra nuk do të shpërndahet libër tjetër. Pyetja e katërt dhe libri i katërt, pra i parafundit, bëhet fjalë nëse dikush arrin të na thotë se në cilin vit pejgamberi alayhi salatu wassalam e bëri haxhin lamtumirës. Pra është mirë që edhe ebrari ta ndjek diskutimin. Në cilin vit pejgamberi alayhi salatu wassalam e bëri haxhin lamtumirës? Kemi dy përgjigje të sakta, pra edhe vllau, vetëm pak ta shoh si e pat emrin, edhe Burhan Kadri ka përgjigje të sakta, pra viti 9 Hijri, edhe Busera Daci Yıldız nga Turqia, këtë e njohim se i kishim dikur aktiviste tek forumi Rinor Islam dhe tani jeton dhe vepron në Turqi.
Pra viti 631, viti Gregorian, pra që të dy vitet janë të sakta. Edhe pse premtuam se librin do japim vetëm atij që është me përgjigje më i shpejtë. Shpresojmë që Busera të merë pjesë në pyetjen në virim, pra në pyetjen e fundit, të cilën do ta parashtroj, e cila besoj se do të jetë shumë e lehtë. Neve nuk bëjmë pyetje të vështira me qëllim që libri të arrijë tek të gjithë dhe shpresoj që të gjithë ta fitoni librin. Pyetja e fundit është, a ka mundësi ndonjësh nga ju të më përmend si e kishte emrin ose si e kishin emrat tre djemët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra njërin mund t'u ndihmoj unë, pra njëri ishte Ibrahimi, kishte edhe dy djemë tjerë, si kishin emrat edhe ata dy. Ata të cilët do t'i përmendin tre emra e fëmijëve djemë të pejgamberit alayhi salatu wassalam, tek ai do të shkojë edhe libri i pesë. Arta, është fitues e librit të pesë, pra Kasimi, Abdullahi dhe Ibrahimi. Allahu ju shpërblef të gjithve që morët pjesë në quiz. Shpresoj që quizin e arshëm do të bëjmë më shumë libra, që të jeni prezent që të gjithë dhe të fitoni më shumë libra. Shpresoj që në takimin e arshëm, në ligjëratën e arshme të cilën të takemi me profesorin nga Londra, Salisha Sivarin, të mërkurën, ditën e mërkurë nga ora 9, shpresoj që atë natë të kemi më shumë libra dhe besoj që shtëpia Butuse Furkan do të jap një numër pak më të madh të librave dhe do të rrim pak më gjatë dhe do të ju japim shansin që më shumë të fitoni libra. Për sonte të gjithëve ju falenderoj që na ndoqët, që ishit me na, që përcjellët edhe ligjëratën me doktor Firit Pikun, edhe që përcjellët edhe kuizin së bashku. Besoj do të Allahu Gjellëshanuhu qëndrojmë bashk edhe në emisionet tjera. Allahu Gjellëshanuhu ju dhasht agjërim të pranuar, ibadet, adhurime të pranuara, agjërim të lehtë dhe të pranuar në ditët në vijim, dhe inshallah takohemi në emisionin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.